Hedja mirësar prapa dhe me një video, gjatë sa demi kënej. Okej, okay, sëmbira, mirësar prapa dhe me një video Minecraft. Sot që shini të e po, sot jena të e lujt një map në Minecraft. Sot të kena me lujt një map parkour. Nëse dojnë me po, ala që si video Minecraft, ju dini shka duni me bo. Shkoni direkt bërë një qëtë video like, hajde ki 3 sekonda për me bo qëtë video like. Hajde, 1, 2, 3. Nëse ke bo like, mirësar dhe në Somber Family edhe pa full shumë, na direkt janisi me parkour. Behind the scenes, the jumper was built like a nothing, like it. Heç, së përdu me ledzu. Kjo shka? Starting gate. Pas ka di shka me ledzu këtu, amo sans kom ledzu. Kjo shka? Kill plates. Këtu shka ko? Opa, shobo. Start. Ha. Kjo shka teleport plates, nejse, le kejt. Shkojmë direkt, opa, qoha këtu. Stronghold theme, okej. Okay. Heaven checkpoints, okej, okay, checkpoint. Aha, okej, okay. Veç pak, qëtu jenë atash, apo okej, okay, nice. Checkpoints, ajde. Okej, okay, pas kom i love posht, me lova. Edhe më ashit, motis kom lytë kësine parkour mob, sa kështu që don't judge me nëse des shumë herë. Pas na me bërtit shumë qëtë video. Moti s'kom lujt që si ma pa për shaton. Veç pak. Si omo që si proje Minecraft që e mkon. Normal des. Po mos këse dy her. Pse po këse dy her. Okej, okay, zombira, shpesë që kam i pëlqy që kjo video Minecraftin shumë jeni të malu. Pa ma nuk e di pse nuk po marr shumë viewsa në Minecraft. Nashta ju ka bo baja qaj skyblocki. Ose nuk e di që është arsyja që si om të marr shumë lajka. Veç pak të përshëndrone. Okej. Okej. Kalem qip, kalem tashti me qasi farzonit, bitcht. Maaa! Bre! Pis! Hik! Veç pak, take it easy, ademo se bo nervos. Fucking shit! A sorry, PG-13, arova. Sko shomje mon qanelin tem. Fucking shit. Odaj. Okay. Mos këse bre, dy herë bre, në orën të kojshë bre. Okay, arova, PG-13, më falni. Afroj monitorin pak nashta largë, është të spërë. Qashtu. Pse se mura një map ma të letë, doj?
Na, shnet. Po më pengon qaj gjomit e nëllë të do që pëdel. Që që tu, që këtë gjomi nëllë pëm pëngon. A përshë, për shatën së në kaloj shakë tu. Me farmen e kanë qitë gjomi në të nëllë të daj. Like the fuck, man. Kërë qërë sënë për kaloj këtu, what the fuck. A përshë, më do këtë mësësh kështu me hasë, me marë hasë njëra, të në me këtë janë e. What the fuck. Kërë që kam arrube qëtë ma po leveli parë duhet me konë ma i letë bene unë një akojshë. Qyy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 
A një të po, që të tjerat shumë let pikaleve që të gjomat të kanë pengua ty. Që të gjomat aty janë konë, katastrofë. A dhe që kjo këtu ko ka katastrofë përbes? Okej, what the fuck. Ashtë normal mërë kjo që ka bo që të mop, po që aty s'kërqyshtë në përshkojshna. Jo, po mëshna, hehe. Vizem gjatë në qashtu veç pak. Game mode survival. Enter. Shola nuk ka prop dritore qashtu. Heaven checkpoint nether theme, okej. Ta shina me temë nether, veç pak sa levele kokën më doj. Shumë babo. Ka me shku ta shu doj? Ka me shku kleja? Qa me botash? Që këtë tipi që ka bo qëtë mapa e ka bo me qëllim, në fillim ma fështira që është problemi këtina. Shaj ka qitë qatë bloka ty, farë parkuri është nëse qitë qasi farë bloka. A, gishti e theba gishti në mdo këtë. What the f...
He? Ku tash? Qa ma kjo? Maaa! Ma bre! Kill me, finally. It's time to be a ninja now. Veç pak ta qes monitorin kështu qashtu. Këte e pak ma kështu monitorin qashtu.
Tamam, take it easy. Që shumë hale këtu ta... Eh, anak. E kryte me dhe këtë mop, nice. Checkpoint ati hongë shumë tyje. End theme, okej. Okay. End theme, hajde tash. What the... Ku me shku mërë tash? Knejmë do këta. Veç pak. Hoppa. Okej, okay, s'ko ka qaqlit. Hecë sa të mani, hecë sa të mani, tri herë jam të e kalu qëtë vanë, që tu komunal. Qaja? Qysh me shkua ne i tash? Qpak, që tu du më nalë, që, hecë sa të mani. Hypë më nalë. Që të mopa janë të ma vërtetu që unë kom nerva me probleme. Nerva me probleme. Që kom probleme me nerva. Tash për momentin jom të përdor hile una pedena. Ma me qena të bë video jom të përdor hilen. Se kështu ndryshe se kësha përdor. Shë e kanë qitë qatë dragoja ty. Hina pasha rëp. E kalova dhe këton. Baba a thash, veç mës me pas ato far budallakia se keti kaloj. Wait, what? What? Ha? Veç pak. A shkuj kena i sena ty nalt? Final 5 hidden levers and place it to yellow wool. Aha. Aha. Mhm. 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 Tanë që kjo map parkour pi thot vetës. Mhm. Diamanta, ha. Parkour op. Parkour. Pa më thot gjej levers. Mhm. Mhm. Aha. Fuck this shit. Fuck this game. Veç pak, kom një ide matë mirë. Të në të Flint and steel. Kështu. Hyp nalt. Tash kështu mu i mi gjithë. Kështu. Ba,
Ok, djem që ka qukon për qëtë video, shpresoj që ka për që kjo video, nësë do me pa like si video, jo, mos keni me pa Minecraft parkour së oto mi prish nervat që kjo sen. Bile, bile, po më dhem dora, kështu qysh mu ka lak mu që tu dora, kështu qysh mu ka fry. Ekstrem po më dhem, hala po më dhem dora, ta shërën e funit kër im shova, nuk im shova kështu, qysh im shoj gjith, pa im shova kështu. Ok, kështu që shimi me naj video tjetër. Parkura mu mos më lypni, së më kini lyp parkura për zdip se jam ba o bëdoll une, kom hi ma parkur kom do vlandu me lujt, tu me lujt që bo të interesant, te për fort të interesant u ka bo, veç që më ka bo nervos. Ok, sombera, shime me naj video tjetër, shpesu që ka përqy kjo video, nësë ka përqy kjo video, mësëm me bo like, komentoni me ndimi tuar për këtë video, adhe nëse nuk ma keni bo subscribe, shkoni direkt boma një subscribe, adhe atë zilin, shojnë e aty se janë të orë notifications atë, adhe YouTube-ja po më në bon nervos katastrof, notifications atë si janë të orë, nejse, shime me naj video tjetër, i du shumë, bye bye.